edhe nuk pritoj me vdekun absolutikisht, hiq. Burgun Sedeshi e vdekjes nuk ja kishte frikën. Ndaj në arati, Faton Hajrizi e paralajmëron të atë. Mu pe arrestimi më qënë mërgë, bëhet mërgi edhe më qënë klinë tullët të vërreza, të familja jam. Edhe katonorët e mi unë vërrosin me ndërime, edhe krej tri klinat e krej dërnisa mërë pjesë në vërrim të emin. Kështu e përshkruan të Hajrizi varrimin e ti në arratisjen e 9 dhe të fundit për të. Ai e gjeti vdekjen në Serbi pas 40 orësh kërkim, pasi dyshohej se e vrau një polic serb dhe plagosi një koleg të tij. Ky kishte ikur nga burgu i Smrekonicës më 6 korrik, kur edhe u shpall në kërkim nga policia. Këta të fundit se gjenin do të vendodhin e tij, ndonse ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla ishte fort optimist. Unë nuk jam shumë i brengusur me këtë, duke parë efikasitetin e policisë, pres që është çështje osh apo ditësh. Kjo SB e 39-vjeçari tallej në paraqitjet e shpeshta të TikTokut, teksa me raste paralajmëronte dorëzimin. Edhe pse nuk pajtohna me këtë drejtësi, kam u kthy edhe me mojt. Kur? E dijon e kur? Por përveç që nuk u kthye, ai iku edhe jashtë Kosovës. Shkoj në Gjermani tek vëllau i tij Artani, ku edhe dyshohet se ja mori dokumentet personale. U kam vatoni 2 ditë ka net në për Gjermani, kënej, unë ka taku, orë 2 uër të une, në banet ka net, edhe unë posë kuletën në tavolin, edhe mi ka morë asvojzin, edhe pasaportin. Por zdihet se si dënuari me disa vite burg bashkë me ato dokumente, por fundoj në kufirin e Serbis, ku edhe dyshohet se u gjetë disa orë pas ja mori jetën një zyrtari polisor serb. Pas kërkimeve disa orëshe, në përleshje me policët atje, raportohet se ai u vra nga ta.